atë po, e ki specialitetin. Luana, flet na gju tjetër ndërkomtare përveç gjuhës gjakovare? Ndërkomtare, nëse është sërbishtja, anglishtja, edhe mrapsht. Edhe mrapsht. Ama gjakovare e ki ekspert. A ke familia e lidhën me gjakovën? Po, kam familie. Ke familie me gjakovën? Me prejardhe, jam gjakovar, po unë kum lindë Prishtinë. Edhe... Zakonisht verës për pushime, shkëshim, atë fillojnë të bëjë këtu, po, po, se vynë edhe fillojnë, ka dalduane edhe fillojnësim. Zakonisht shkëshim verës në Gjakovë, edhe aty e kaleshim verën, edhe kontakti me njerëz, kanë qenë dajelarë të këmë pas zanat li, kontakti me njerëz në ndryshëm, më ka bo që me ditë edhe me mësu të formën e të me fol... Kogja mirë. Edhe të ka shërbyu shumë mirë në karierë në aktrimit. Po, ja këmë po herën, po, ja po herën vonë. Se profesori e më verë, kur provin pranu, nuk ka dashë me më pranu. Aha. Vetëm përshka këse e këmë pasë të këksu me Gjakovar. Gjakovar. Po, unë e mërë shasim buri, ja, e ta jo, ta me këtë gjutha nuk mundesh me kalu, ta ose shka puna gjatë verës, ta edhe mandet vlerësoj edhe njerë në shtatorë, edhe aty e parë sa keqem. Aha.